Në orët e para të mëngjesit të kësaj të premteje, memoriali turk i vendosur te kodrat e liçenit të that, është thyer nga një person ende i paidentifikuar. Memoriali është thyer në pjesën e majt me sende të forta, ndërsa copat e mermerit, të mbetura nga thyerja, janë futur në një qese të zezë. Ndërkohë që policia po punon për identifikimin dhe kapjen e autorit, mendohet se personi që kreu këtë akt është mori gjinë nga Mirdita dhe se ka vepruar i vetëm. Efektivët e policisë kanë rrethuar memorialin me garde metalike, ndërkohë që dy punonjës të bashkisë e mbuluan duke i hedhur një copë sipër. Memoriali te kodrat e liçenit të that është vendosur për të nderuar 251 viktimat e grushtit të shtetit që ndodhi më 15 korrik të vitit 2016. Vendosja e këtij memoriali ka shkaktuar debate të shumta. Ky nuk është sulmi i parë pasi më 11 gusht persona ende të paidentifikuar hodhën letra higjienike dhe sende të tjera në simbol të refuzimit. Më 20 gusht, shoqëria civile organizoi një protest ku kërkuan heqjen e memorialit. Më herët, kreu i Bashkisë së Tiranës ka reaguar duke thënë se Tirana ka mbi 20 pika ku përkujtohen ngjarje apo individ të ndryshëm. Ndaj nuk ka asnjë tradhti.